Maria që të të bira në shpinë. Më ne i kam, që di i kam. A di shka dhe me thonë që kjo? Që dhe me thonë? Ka gjithë e lasha e gjithë. Ma është këve rëzik shëp të e. Ma në gjerë e një kërë e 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 E ke zonë për fond. Po po që se Bardi është i sëmurë, jëmë të dikë. Kina hi në masanxera, sot. Bardi është të dekë, të do njetë. Bardi a të tranju më sot. I ka i të cion, i ka pishtë e më srati. Më ka kuqë edhe krytë. Më zgë të zërë me cion në kamë, i ka pishtë e më srati. Bardi që atë pa problem. Unë e jo, zgë të zërë. Zonë, unë e gë të zërë. Liza ta kam nejt pa disa zanë, dhe pëse? Ta kërë një, ta shtë të këshirë barë, dhe. Ndo është ta për ti. Jo, pa loj, kështu. Që përshëm i kam bërë. Që e këta unë i kam unë? Ku? Në ke prish këtë flëktë. Hej. O. Që e le me që ka o? Ty të rikën flëktë për lartë. Ty është lartë. Kështu, unë e sot ti si kam drejtë. Mirë, dhe më thonë, se sa njëzë dhe rrimë kështu poshtë. Shire? Po ty atë rinë poshtë edhe ty lartë. Po, nëse prama kam i bërë. Se përzot ka të saj që në asë nuk i ngrejën këto. A mi shkojt e poshtë. Nëse prama kam i bërë, për mi bërë nëse prama. Po, të ndreqë me këtë kronin e gjonë, që shumë të ndreqë. Jo, të poshtë. Jo, se më ka thonë blogën në Sili. Do të vjeme qesh me këta. Më Sili më ka thonë blogën në qarje ta mo. Se si e blogën e më ka thonë. E ngoj, që ta shqa të mësoj e blogën e. Rrujë e gjëse do të kapëshojë në qafë. Jo, Maria, di shekëm... A disa shkoni ju dy? E di kejtë janë të nga thonë. Edhe ju dy shkoni shumë. Edhe, a këna kanë thonë edhe gjenë rrugë? Qe, aja, mini rrënës, ashtë mollot e. E, edhe do nga kanë thonë rrugë tje. Ha? E ka me vërta për zotin, ajo folin anje? Aj që kina mu bëndë, apo ka danë që ka orë regë, anje. Sa dollëm ne, këta që janë të ismaj homi. Ty për zotin. Këta ditë qifta. Ditë qifta, isma. Sa shkoni, da kanë. Po shtrebe bre, kom të asho gjelën. Hello, pak herë, Maria. Ama pak brut? Kut flajë. Aka herë të mirë ajo, po e ke bërë? Ama pak... Aha, ati dhe që kanë të asho. Kut... Shkajnë ato? Leqë ati dikun nga atë. Qa ti e bede i këtë diku janë? Jo, mos... Jo, se sa e bede e maj? E, limon. Shumë nuk është kjo? Të shabot qërë është. O, e qa ki dhe, hajë. O, është dhe mi për ftyrë për trupë, sërët... Prekë shnoj se nëse ti shkaj. E, ku e kam, e kam blej gje. Maria ma ka blej gje, unë që le uqë. Ku, a tu ka në. Maria ma ka blej gje. Me vërtet? Edhe tafti në kjetë. Ramazan gjelë, për të masiftarit. Me vërtet pra. Me vërtet, me vërtet. Me vërtet, a të djegi ty, a. A për djegi ty, e, po, e. Kusë kuqe, e, kusha fajkeve. Do vëmendje, a. Do vëmendje ti. Ka pëzbo nese me Florentin, të të nëmë. E për që ta bardhë që me në vogëllë?